Ky është Fatmir Hasi, i cili quaj ndryshe me pseudonimin Billy. Ai ka kohë që ka lënë boksin si sport i cili ka identifikuar atë më nofkën Billy, por nostalgjia për të kujtuar punën e tij si sportist ka rrëfyer angazhimin e tij të gjatë në emisionin ton. Fatmir Hasi me nofkën Billy. Në tregoni kur mënuat që duni më ju bashkangjit sportit, kur e zbuluat këtë talent? Me tregu të vërtetën, unë kom pasë me fillu klubi boksi Gjakova, kom fillu vitet të para, ka qenë me disa shok, i kiva bli disa dosat boksi dhe dishim natyrë, për shef. Edhe aty diktova se pashtë dhuntin që më ka dhonë Allah dhe talentin, diktova që unë mund përshtatët boksi. Edhe jam i lindën për boks. E vrejta, edhe të ndërkohë dhe pasha atër pata fatë edhe u që klubi boksit. Atë edhe ma mirë o bo për mu. E kom di vetën shumë mirë kur ku që klubi boksit, më kom shumë i gëzushëm, jazakonisht. Mu ka do si më mëra në shfallohet e madhe, qa që kom dasht, edhe kom vrejt që kom me pas talent edhe kom më bo një bokser shumë i mirë i aftë. Ki qenë ndër të partë, kur u themelu klubi boksit. Që ka qenë ndjenja për ty që me jap një kontribut, me jap, se zakonisht përgjegjësit e sportit në çfarë mënyre japi një sinjal të mirë për fansat, për shikues, për gjithë ata që dojnë sportin? Me tregu të vërtetën, unë nuk u shku as shumë kohë, po me atë angazhimin tam, ata potencialin tam, edhe unë kom ushtru shumë jashtëzakonisht me shok, edhe e kom dhonë maksimumin. Edhe ndërkohë, nuk u shku shumë, që unë e kom mendu që të shkonë shumë kohë, për më bu dikushi, po me falendru Allahin, në përmes tina, që më ka dhonë dhuntin, edhe talentin, unë e vrejta dhe e qita pismans me qita jashtë dhuntin, energjin, të gjitha, pozitivin, edhe edha u bona një bokser i klubit boksi Gjakova. E se me dalë në përpytje tjera me diskutu qështë ki kalu me meqe, me intereson me ditë, a ki pas mbështetjen e familjes? Mbështetja e familjes ka qenë shumë e vogël, po interesimi jam shumë i madh. Familja nuk në konë, përinë që kemi pas sportista, nuk kanë di shka është sporti, çka vlerë të ka sporti, që sporti ka vlerë madhe, jashtëzakonisht madhe, po përinë që kemi pat në atë kohë ka qenë koha si soj, edhe nuk kemi pat mbështetjen shumë të madhe. Unë mbështetjen e kom pat veç pi Allahit, edhe nga vetvete. Çdo sa unë nis pi vetvetes. Unë e kom ditë me anë të djenave të mia, me zemrën time dhe Allahit që më japi më fuqinë, më japi dinin, më japi të gjithat, edhe vërejta që sporti është një sens shumë i bukur për çdo aspektet, edhe i kusha lutë të gjithë vetrive që mas pajt prindve që të mundoheni të mas pajt prindit të investon vetë vetën, e dyta të investon e të mitë të tëre. Se shka të investon këthejet ma shumë, se investimit të thmija është shumë ardhëmëri e madhe. Sporti është lidhse e njerëzimit. Sporti hapa hapësirat fushët ma gjona dhe del dikush dhe ki dyrë të qenë, mundës më bo që ti nuk e pramenon, kur ti eshe vetën, që ku jetë bo dikushi, ti ki me bëfasu shumë, edhe si me besu që unë si sha besu ku që të të bëna dikushi, po që kështë të folë për të rinia, ma mirë më konë një sportist i dopt, se sa më konë një djallë që tëllë bëhet rogaq edhe i shkonë rrugëve të qijave. Rrugë që në ata nuk ku si pranon ato sene. Ma mirë më ku një sportist i kesh, se sa më ku një djarë që rri rrugëve, edhe shkon që ato sene na nuk i dojmë. Boksi është një sport luftarak i cili zhvillohet në mes të dy sportistëve me peshë të caktuar në ring
Duel në ring zhvillohet mes dy boksierëve të cilën godasin njëri tjetrin, derisa njëri fiton me nokaut ose me pik brenda kohës së caktuar të ndarë për rande. E ky sport duket që ka motivuar Fatmir Hasin nga Gjakova që si i vogël merrej me të, derisa me shumë meqe në shumicën e tyre kishte arritur të dalë me medalje e me çmime, dikur edhe duke përfaqësuar shpesh Kosovën edhe në gara të ndryshme në ish Jugosllavi. Më intereson me ditë si çdo sportist e ka një idhull vetën. Kush ka pëlqyer ty si bokser që të ka inspiruar ndoshta me vazhdu stili aty të sportit ose Si pike parë, unë atëherë në atë kohë kam qenë i vogël, të thëshin se ma medalia duhet më quë në ora 3 natë, se bëshim satën me zile, unë kom shumë i vogël. Aty unë me ka programuar të truni, se prind thëshin ose shoshnia, ose mahalla, rrethi, thëshin sonë të kam lytë ma medalia. Unë s'kom di kush është ma medalia. Pes e kohës e diktu se kjo është një bokser me fatë madhe, një legjend, një teknishar botnor. Edhe pes e kohë unë e kom nisë me adhuru, Muhammed Alin edhe ku marë në përmes tina, ku unë me ndësha gjatë ushtrimeve, mu vike një farë energjie, një potenciali i ri gjatë ushtrimeve dhe ma ato levizë që i ka pa taj, ma ato gjujtje, ma ato teknik, unë e thësha më konë bërë që heki, më mund të më vo, unë është për mu mjaftë. E se të se ditës unë e kom në zemrë, s'ko mujtë atëra, ka qenë qasi kohë, s'ko mujtë me pa Muhammed Alin që a shumë, po kurse tash kemi kohë ma shumë, po nëse nuk ka vonë, zaventojmë tash, se tash mund me pa ma shumë në për YouTube, në çdo aspekt. Billin, çfarë moshe ki fillu si bokser edhe atë kujtohet me që i parë, cili vit ka qenë, qysh ka qenë ndjenja për ty kur e dalë për herë të parë në meç edhe na përshkruni pak emocionet asaj kohë. Unë meqet e para, na i bëshim disa meqe para meqes. Adivisht me marrë përvojë, i nderuar marrëm Rudi, edhe Afri Morina, ata me lidhëshin lojnat se na me shku vesh për marrë përvoj. Neve në duke përvoja, që të him zhytëm në këtë sport, në këtë boks klubit. Për fatë mirë, atër na fillum disa meqe, mas pak i pat meqe në Mitrovic. Para meqe, ajo meqe dhe para meqe. E dyta kom bodhje edhe një herë në pej, atë s'ka pat nevoj. Atë kom pat një maq shumë po një maq i mirë, që u konë tu në Gjakov, u konë një maq në Sabaramin, ka qenë një maq që nuk mund me majtë në menda, ka qenë histori për mua i maq. Po, tash nuk mund me ditu në 100% a konfito unë aj, po nuk mund me thonë që me lavdu vetën, po tash ata mu ma hupën meqin, unë e nisha vetë që konfitu, po apet nuk kemi 100% i sigurt, po ata lojen ma hupën meqin mu, po publika ka qenë shumë jashtëzakonisht ndërpërshun në konë, ata publika kanë gjytë shka kanë patë, me kundra, me kretë që në ring. Me në vështetjen tonë. To, puna me, dhe pse këti me hupë meqin, ata nuk dëllë knashe publika. Une e mendova që ma mi që ku ka konë me hupën e meqin, se unë ndëgjova e mora vesh vetë vetën se u bona maj famshëm, maj populazun, që të kisha fitu unë, nuk isha mu të po qash i famshëm, me marrë emën të madhë. Po si pas humpjes, që shune e mora vesh, ma mi ku ka konë që pas në hupë, se u bona i madhë, e publikin e pata në përshtetet dhe ma tepër. Se të kisha fitu, publika kishë rejshë plakët, kishë po jo. Ata morë intenziv, u bonë nervoz, pse me upë meqin. Ate ku shkum nga darop, ate konë kolega boksit Hajdar Thashi, shkum bashkë me trenerin, edhe Hajdari e më ka dasht, e du, e më dënë, edhe gjithmonë jemi shokë. Aja nisi me qajtë, përshka që më upën meqi. Mu rastisht, s'ka pati mujtit pa dek nona, por isha i musonunë. Edhe unë e mëne nisa me qajtë në dytë. Edhe ma rejmi në kapit të dyve dhe në përshafi. Ka qenë që aty konë i mësërnu se o konë një shfarë rasti, po o konë e kalushem, kalëja, jo që ka qenë në kamet të ashtaden në kujtin. Sigurisht kini pas edhe raste kur ti ki fitu meqin. Po, normal. Cilat janë ato raste? Kujto? Cilat shtetë? Ndryshe kini dalë edhe jashtë Kosovës? Po, normal. Atër këmë bo meqe, këmë bo
me Mitrovica në kom pat një meç për herë të parë, që shkum, revy shkum, e neve na caktun që kush ka më shku, në shkum na dhe disa vete, ku në se dhe do kush që ata në atë kohë, edhe shkum Mitrovica dhe ia ka bu me Afrim Majancin. Edhe disa tjerë, unë e bona me tregut vërtetën që aty e ku marrë një bindje të madhe, edhe ku marrë një vëmendje që unë muj kam shansa të mëdhaja që du të bona një bokser i mirë. Edhe kom fitu me qatat Mitrovicës, edhe peja se kohë, peja se ditës, unë kom ushtu edhe ma shumë se morën, qaj meqi që fitova unë, e inspiroj shumë, e qaj jam ka një mund shumë mu. Edhe ata fillova edhe Gjakova, Kosova, morën veshe me kush du të bona, kush jam une. Ate me që tjetë ka qenë me Nënesa Baramin, ate kom bodhen pe ka qenë me Ismet Pejen, me Ismet në farë, me Ismet Leken, u konë një boksesh mjaft i mirë, ka pa temen, edhe ati kom fitu kundër atina, edhe disa me që tjera kemi bo dhe ate mu morë përfërsim Peja morë. Kom bo për klubin e boksit 5, likës 2. Edhe imi kom shku unë edhe akim shala dhe ndjeri Gjafer Thaci. Neve, na imi shku për Gjakove, që të imi shku për përfërsim, kemi boksu për pejen. Qatë kosha kom boksu unë, kom boksu vitit 80 dhe në vitin 87, ja 5 vite. Kom boksu, qatë kosha kom boksu unë, kom boksu... Jeni në të partë, që do më thonë që keni fillu në këtë drejtim? Na kemi qenë, do më thonë, unë kam qenë, ka qenë Shpetim Arbuzi, Gzim Rokova, Nazif Meta, Bisim Kaja, Lavia, Bisim Hasi. Ta kanë, po. Gjithë që po i përmend ta pjesëtar të komunitetit egjiptian. Po, këta janë, ka qenë edhe Kenan Dibrani, ka qenë, që përmenda ka qenë disa shok tjerë, pa të nuk kanë bu, Kasim Blala, pa nuk u kone, e konë meritetit tonë, po, ate kanë fillu me dalë buseja talenta, ma të ri, jë ndalë buseja të mirë, masë unë e kalova, shkova e lash Kosovën, e shkova në idola ja, shkova në përendim, edhe këtë kam këtë lirë, shkoj e ushtrej Vitnes, edhe Vitnesi mu kanë gjallë edhe njerë, edhe shumë me rëndësi që ushtrej, edhe falendrej Zotin, që më ka dhonë shëndetin, Allahin, që kam mundësi më ushtru. E unë i cilo ushtrimet edhe jam në formë, mirë jam edhe i vetën si mirë jam në formë për mu ushteme, unë jam i knaqe me qëta që të formë që jam. Mirë, edhe ti kaloj mirë me familje, edhe të miti kom ushtru, e kom pat edhe një klub, edhe djalin, e kom përfërsu djalin, Me japë kontributën boks edhe në familje. Po, normal, po, sa ashtu. Atëherë, kam qenë trener djallit tamë dhe kom qenë vetë aty në gjarje, që djalli jam ka zurë rezultat mirë, Leonard Hasi, ashtu të Mërgimi dhe Alfredit, tash edhe në fund, tash edhe nipat, e një peshat, pi u shtrej. Mas një backgroundi, mas një kohës të vështirë që ti kjo ushtru në atë periudhë, tash i ki pak mundësit më të mira, ndoshta kushtet, ambienti. Tash për më ushtu të mitë të thive, është një knasi e veçantë. është një knasi që nuk përshkruhet. Tash unë kam besimin që kam më mundu, me mëndimet e mija kanë bështetë të madhe që kam i ushtu të mitë të thmive dhe kam më mundu që kanë me dalë dikush që kanë me patë emen. Se sporti qëse unë në mëndona, me anë sportit, ata kanë më bo edhe kanë me marrë një rrugë të mirë, kanë më konë disiplinun, kanë më konë të respektun, si më pas sportit. Sporti është shumë e vleshme. Ju këshalu gjithve, meni me sport se sporti nuk ja dini vlerë sportit. Kurse ju ja dini vlerë, me njërë nesë unë i mja nisë. Se sporti është shëndet.
është urë lidhëse e njerëzimit. Kur njeriu mirët me sport, nuk ka as një smuje, nuk mundet me inë mranda, as depresioni, as mërzia, as një sen shka ekziston, nuk mundet se sporti i lagon. Është në mbështetje e madhe për smundjet e njeriut. Bili, na i përmend pak shkurt me kanë ki bashkëpunu për para. Cilat janë bashkëpunëtor ti që ti ki bashkëpunu me ta në herët? Ne kemi disa komunitetit tonë, si pike parë ka qenë Gzim Rogova, Nazif Meta, Kinan Dibrani, Besim Kaja, Besim Hasi Lavi Jam, ka qenë, tash nuk për komunismi Arupa, ka qenë Lavi Nazif Metes, nuk për Diamin, këkoj falje. Do më thonë, na kemi qenë ma shumë komunitetit tonë, kemi qenë që kemi përfërsu klubin e boksit Gjakova. E kemi pat mbështet ma shumë, na kemi qenë komunitetit tonë, po, komunitetit tonë kemi konë 7-8 vetë në ringë. Vesh komunitetit tonë, atër atë ku kom qenë une vitet 85, 84, edhe falënderoj të gjithë ata që kanë japë kontribut, kanë dhonë mundimin, kanë dhonë që kanë patë krejt për me ngritë klubin e boksit Gjakova. E qenë se jemi, po thoj se në fund të emisionit, më intereson me ditë nëse eventualisht jipet mundësia që të hapet një klub i boksit për pjesëtar të komunitetit. Sa jeni në gjendje ndoshta edhe ta mbështetni me gjitha mundësit, qoftë teknike, qoftë logjistike, apo dhe financiare, pse jo? Normal, se kur një njeri e don është më aktiv shka dhe mundësisht mundet njeri gjithka me financu, me ndihmu, me dhonë kontributin e vetë shka ka mundësina. Une nuk ka që nuk largohen e kësej pune, po nuk dijet. Une ka më interesu dhe ka më mundu që gradualisht do të interesona që me japë kontributin që ta bojmë një klub të aftë, një mja qëllu qëllimit dhe me do me qitë disa talentat të mirë. Bili, cili është mesazhi juaj në drejtim të rive, me cilin përmes mesazhit tuaj do t'ju jepshe motiv që të shërben edhe kontributi juaj si diçka nëzitëse për ta? Ju kësha lut të gjithve të rive, mas pa i kësha lut prindve, ju luteme investoni të mi të juj, se të mija juj është ardhmëria juj, jeta juj, pasuria juj, kapitali juj. Me staroni se me ditë që ka vlet sporti, ju nuk muni me ditë asë shëreki. Sporti është shëndeti njeriut, sporti është jeta njeriut, sporti e ngjall njeriun, sporti i lagon të gjitha smujet, pi rrugëve të këqija, pi njerëzve të këqij, pi çdo aspekt. Ju kisha lut që ju të mbështetni klubit boksit Gjakova, që ju kisha ru suksese, që të presim talenta të ri, inshallah ju bëni shampionë dhe Allah inshallah ju ndihmon në çdo aspekt. Po nëse ndjen në vitin e para prakisht vite kemi vendosur se klub me jap një diplomë për kontributin dhe një mirënjohje nga klubi boksit Gjakova në 87. Nëse ndjeni para jush të japit. Ja pra, kjo është e 2014 që kemi ne vendosur me jap. Bili e po një ndërboksirat më të shuar të klubit boksit Gjakova. Unë e Bili e kom pas shok prej feminis. Bili është konë një bokser me të vërtet, ka qenë një bokser si këtë ekipit i ka dhonë zemër, i ka dhonë kuraja. Në gjithë herë kur i me shku me boksue, ta në herë Bili e kem pas shtyllë të klubit boksit Gjakova në 87. Bili ka qenë një kauter, një ispikator në konë. Më kujtohet me që në pej ku e me konë, isha i mes, ish vendimtarish, edhe ata dytë ishin në kautera, Fatmija ishë në kautera, a i në kautera, por Fatmija i rëzoj ato dhe fitaj Fatmija, ishë gëzimi më i madhe jemi ishë ati. Sa ka qenë vështirë me punu me Billin?
A ka qenë i disciplinun në kuptimin? Billi ka qenë gjithë i disciplinu. Unë të në herë kom pas sparring partner. Se këti jo të që me bon sparring, e unë së të që se s'ma heke mua. Se kom pas shokin i konë shok e rrushim shëshuaj, jesë ma heke, po e rrushim shëshuaj, dhe punë e ishim sparring jo sparring, tash unë e shoh, na gjenerata këtu të treja, tash nuk e njojnë sparringin fart. Nuk din shka sparringi jo, se na përpara nuk o rrashe me ra për shemë shëshuajt me qitë tokë, po i kalëqishën ku i ka pikat më të dëllta. Billi, kur e ka pas një stil të veçantë, kur kjo e ka përdor, sidomos ka qenë fajtar, e ramja ti në konë, do më thonë, fillë ka qitë në botën e ondrave, me një gjudë ka pas kroshin shumë të rëzikshëm. Bile, shpesher marë shemuj konkret të nëzonca, si nuk e kom ditë kur si takuna me to, se mas 35 vjetë shpesher marë shemuj të bilit më kujtohet, ky ka qenë presin, i dyti partë pare, e ka pas një stil veçantë, ka qenë një murë, ka qenë punëtor, meqet e tine kanë qenë rruda e parë e dyta kanë përfundu me në hausë. E tani që jeton në diaspor, gjithësisht në shtetin skandinav në Suedi, a i vazhdon të merrej me këtë sport, por jo më me meqë si bokser kryesor, për tani trajner i fëmijëve të tij. A i premton që talentëve nga Kosova do t'i kushtoj vëmendje dhe mbështetje, duke i sugjeruar ata të jenë më aktiv dhe të mirën me sport.